Imi a mojt letrat edhe në zjerë një pokë. Ka mundësi të lutëm zë të idrizim në atë regu veç programin. Jo, ta shli tonë, të regoja. Për hirë të transparentës. Dhe, mërë të jemë, o të idjot. Për hirë të lutëm të regoja. Për hirë të transparentës, të regoja programin qytetarëve dhe ushtërisë ku e ki. Të regoja, të lutëm. Që mërë që e ku kam programin, që ku kam programin. Për lemë zë bën hajgarës, ajo banale është e punë. A përmer, fjallën pak për veti me... Hajta, fjallën ka unë e desa të gjithë programin, zëtë i drizit. Për rrini, e para, komuna vështërisë tash është përgjith nga banka botërore me një grant për 250.000 euro. Me domethënë, jo, tregoj kamera, sa bën të lutem. O Lemo, jo, mas... kamerës për do, po, për opinionin. Po nuk kam parë me botua ato çuçi ke botë. Jo, për hir të sinqeritetit. Zoni, garanci për mbajtje. Ja, po, ta i rrim. Po çfarë po të tregoj? Dëgjom, dëgjom, mos e banalizo muhabetin. Po elaborova deri në detaj, çka po don tjetër pyet, çka dush në program. Për hir të sinqeritetit, për qytetarë të vështirë, çka po programi tregoj programin. Çka po të ty nudhe ajo punë për shkak të punës së programit. E para, mësimi dual në vështirë ka 3 vite që realizohet. Ku? Ne jemi në parveshje me qeverinë e Luksemburgut dhe jemi duke i reformuar kurikulat në atë mënyrë që diplomat e shkollës mesme teknike dhe profesionale kush i reformu të vushtërës kush i reformu kurikulat? O jo, ministria i reformon po iso. Pak lutem, unë të thash, unë të lash me folë sa të dush. Lemi fjalët e mija, qytetarët nga vlerësojnë. Të lutem. Dhe më thonë, ne mësimin dual tashmo e kemi bërë realitet komunë në vështërës. Bi 60 kompani të vështërës kanë marveshe me shkollën teknike dhe profesionale për punë praktike. Dhe të rinjë të vështërës shkojnë dhe e bëjnë punën praktike në këto kompani. Koncentrimi jonë është që t'imsojmë fëmijët në ICT, që t'imsojmë trit në teknologji informative, sepse këto janë profesionet e të ardhmes, dhe që diplomat e tyre të njihen në bashkimin evropian. Jemi e vetëmja komunë në Kosovë që ka sigurim shëndetësor për nëzënësit e shkollës teknike dhe profesionale. 12 vjet as idenë se kam pasë që duhet një obat sigurim shëndetësor dhe shumë firma nuk i kanë marrë këta tri për shkak të rrezikut për lëndim në vendin e punës. Tashmë këtë problem nuk e kanë. Ne kemi investuar në punëtorinë, e cila është shumë modern, e thash jemi në partneritet me qeverinë e Luksemburgut për qëllim të reformimit të kurrikulës në tri tonë. Në më thonë, në fund të këti procesi, tri që përfundojnë shkollën e mesme teknike dhe shkollën profesionale, do t'i njihet diploma në bashkimin e evropian. Ky është qëllimi përfundimtari këti projektit, me cilin ne jemi lidhë bashkë me Ministrinë e Arsimit dhe shkollën e mesme teknike profesionale, këta e din çfarë gjendje kanë lënë të tmerrshme. E kemi rregulluar kërcisht. Jo bre, kanë lënë pa asnjë kabinet. Ne kemi kru kabinete. I ke shkatruar. Pandje ku mendet me profesor shkollës profesionale. Vetëm disa që kanë qenë militant jov. Kaç? Jo militant nuk është. Jo, nuk është fotografi rregullisht. Jo, nuk është. Ne kemi pan fotografi shumë bukur. Ata kanë kurtazin me najt edhe me ty. Po, por shkollën teknike e kemi renovuar ne. Ju e keni lënë gjendje të mjerueshme. Shkollën e mesme teknike profesionale ne e kemi bërë me kabinete. Ne e kemi bërë me pajisje moderne. Kur gjukreti ke gjithë, dhe qini dhe më duhe. Më tregom ti mu kështu. Asnjër, që është i përgatit të rritë për tregun e punës. Shkullën e mes me teknike profesionale, që është i përgatit të rritë për tregun e punës. Po, atë tregoj tash. Jo. E para, jo, këta që kemi nënshkruar. Këta tjerë, që është i përgatit. Që është i përgatit. Merë pak shkollë. Dëgjëm. Hajde. Dëgjëm, merë shkollë. E para, kemi nënshkruar marrëveshjen 250.000 euro për të përgatitur tri. Qita që po të rinë kafeve, qita tri, 20 vjetë, 25 vjetë, që është përgatit? Për të gjithë të rinjët, kemi nënshkruar marrëveshjen me banken botërore për qëllim të mbështetjes në 250.000 euro për tri për tregun e punës. Po. Për aftësim të tyre për tregun e punës. Në cilat profile? Si rezultat i qeverisës të në të mirë. Thash në ICT, në programim, në doing business, në gërmarsi dhe në programe tjera. Natyrisht, jo, është marrëveshje publike. Kjo punë, do më thonë, e kështu se rrasë saldu se këto... Natyrisht që ne i kemi përkrahur të gjitha projekte dhe do vazhdojmë i përkrahur këto projekte. Në fakt, shkolla e mesme teknike, gjithë e dimë se në qëfar gjendje ka lanë PDK-ja të shkollë. Edhe shkollën e mesme profesionale. E kemi renovuar bashkë me qeverinë amerikane. E kemi renovuar për të gjithë shkollën profesionale. Unë ke po në Facebook me profesor shkollës teknike, që po thetë kërë, po thetë militanta, ka qenë Nasu Bejta, që ka qenë kandidat për president. Po shtilisë zgudzo, ka qenë prezident ato. E din mira që dëgjën, për realizimin e mësimit në vendin e punës, gjenë, po të mi tregu edhe një marveshje që jo vetëm shkolla teknike e ka bërë, por e ka bërë edhe gjimnazi e Qerem Qabej, bashkë me Spiksin, ku tritë e gjimnazit do të shkojnë në këtë kompani dhe do të mësojnë shkatësit e buta, shkatësit e komunikimit, shkatësit e tjera të buta që kërkohen për të rinjët sot në tregun modern të punës, në njërë që një i ri i vushtërës të jeti barabartë,
dhe të ketë qasje në të njëjtën teknologji, si që kanë të rinjtë e krejtë Evropës. Ne e dim se që shekalon PDK-jarinë. O ti, Gjof, o ti ke qeverisë, o Gjof, ke qeverisë, 4 vjetë i dosh me logaritë, Gjof, nuk pytë kërkush që shukonë. Ne kemi kryuar të rinjtë. Para qytetarëve, të regujë qytetarëve, shka ke bote? Po në qytetarë jam të i të regu se ty nuk jam duke të regu. Ty të kam të regu në 2017-ën. Po e din qytetarë që shka qeverisë PDK-ja? Natyrisht. Që e din. Edhe ku qeverisë ke të marrë dënimin e meritum. Dhe ju keni qeverisë dhe do të merë një dënimin e meritum. Natyresht. Prandaj, keni orë sot pa program. Prandaj, keni orë sot pa përgatitën. Sepse krejt këtë fushat, jeni balafaqu vetëm me shpifje. Krejt qka jeni marë. Keni bo shpifje për mu, për personalitetin të. Kështë jeti që me bo shpifje për ty. Qfar dhe shpifje është kam bërë, zotit Ajrim? Qytetarët e Vushtrisë. Vete me qa ku po në herë kesh për to. Në gjdo takim, në gjdo takim që shkon me qytetarët e Vushtrisë, vetëm shpifje dëni. Asgjë tjetër. Kur, për ti s'marë për gojë, për besë, nuk shosë si najfarë faktori, kështu që ke bërë diska. Do dalin tash pra video, do të shefsh. Prej aty në takimeve. Dhe do të shofesh se qka ke folë. Mosë njerëzit kanë po, të kanë mi. Ka video, fa? Po natyrisht, duke thonë të pavërtetat të mdoja për mu. Cilat bre, po që i që i gjizohë që tujnë qka është të thonë. Bile po të regoj asë tu, nuk i thamë në elektorat. Se zmerna me to. Në elektorat, unë ju marë kryesisht merinin. Mirë, tash e kuptum që s'ki program, thire. Tash krejt vushtreja, ti ke deklaru në raundin e parë që e ki programin e 2017-es për tri. O, ti mos të dhe bretim, o, gëmë. Kështu ke thonë të shtaqë. O, mos të bëzur ma zhjot i djarë. Me zonë dhe me video. Dëgjo, se une... Sonë të po dëshmonë që s'ki program. Si është e mundur që kërkën besim të qytetarëve. Hajde, e tash mësëm lejon. Hajde. Programi jun, parashe, një program të mad të cilat sillin punësim, zhvillim, por po ashtu edhe investime në qytetin e Vushtrisë. Këto programe janë tepër të rëndësishme, për shkak se e lehtësojnë jetën e të gjithë qytetarëve të Vushtrisë. Ngrohtoria e qytetit është një projekt që ne duhet me bërë. Po pse, po sot kushton, sot kushton. Poza parë kushton 20 milion euro. Qyre sa ka bo, gom, qyre qfar projekti ka bo. Vesh, jo, tash po të regoj. Qyre mashtrimin tjetër. E ka qitë para do ditë në Facebook, e promovoj projektin e ngrohturës. Ju më hinë Google e akum gjithë, qiko. Zotër Idrizi, ti të tonë kohën, veç ka kum folu një marë, se program të tonë në ski. Jo, se nuk të lo me mashtru mos qytetarët. Mo nuk të lo me mashtru. E ti qka ju të jofru qytetarëve? Unë i pregova, rinin ku me au përgadit për treg. Ku e ke programin sonde? Ku me ngritë cilësin arsim? Ku me ngritë cilësin arsim? Ashtë e turpsh me zotër Idrizi me dalë para qytetarët të tjerat. Fol për projektin tjetër. Ashtë e turpsh me dalë para qytetarët të Vushtrisë pa program. E qka ke gjithë Google, Idrizi? O që qitu, qitu, që i ka promovu kjo si projekt, fa e kumë bo projektin. Ju mbi në Google i kumë gjithë. Prap, një mashtruhe. Plagiator, bre, plagiator, me mashtruhe. Me mashtruhe qytetarë.